Tash ky un postoj për faktin që thamë se ndahet një çift ko gjithmonë faj moshulli, tash ky komeni pas ta marr vëmendje, pas më bë 300 veta like. Thot s'ke faj, thot aq di aq flet. Tash I futet ky kolegu këtu dhe me një mënyrë ofenduese, tash si ky I dikat tona, okay. Aq di unë aq flas. Ndonjëherë me ndonjë femër thot s'ke qelluar ndonjëherë me një femër psikopate. Tash kur tham unë që çdo çift ndahet tash në lidhje, unë nuk përjashtova se ka femra që vrasin meshkuj të fjet. Unë nuk thash se s'ka psikopate, ose nuk thash se s'ka meshkuj që vrasin femra. Tash ti të marrni shembull, I të mundu tash me bë special në atje, gjasma ki menu I e lodh me menu kit koment, gjasma hajt po tham diçka interesante se të marr një like. E kupton? Ti faktikisht me kuptu që shumica e njerëzve që kanë bërë like nuk e din as çfarë do të thonë na sërsiste. Nuk e din. Kupton? Vetëm ne kanë pasur koment interesant aty, se çfarë do të thonë ky dhe janë kurioz me ditë çfarë përgjigje japon. Tash unë nuk përjashtova faktin që ekzistojnë se këto femra që vrasin burrat. Ka burra që vrasin femrat. Atë nuk po thamun psikopate. Po tham për psikopate, unë, kupton? Nuk përmena që s'ka psikopate s'ndat kush. Ven? Kjo është një temë pak më kryesore se shumica e njerëzve as e kuptojnë se çfarë është ky lloj, se çfarë du me thënë, çfarë do të thonë. Për do njerëz habitem mentalitetin tem. Kur do njerëz e di që ka njerëz që më kuptojnë, që e shoh në komente që më kuptojnë edhe e shoh. Ven? Tash ti king këtu unë nuk do të isha drejtuese herë se ti s'di ç'a thu, ose ti s'ja bën as di as flet, se ti s'ma din historinë mua, se di unë s'baj. Edhe femrat narcisiste, si thua ti, s'kam qellu në herë, është problemi se ato nuk m'afrohen mua kush, se unë I shoh, unë di ç'a zgjedh ç'm fillim. Nuk m'afrohet kush mua. Dhe nuk m'afrohet. As meshkujt, a di ti se unë me energji, këto meshkujt pedera, me energji largoj. Pa jo tregu. Me sy ku më shohin, të më shohin këto meshkujt delikat, këto princeshat nuk mundën mbulën tavolinë me mua sepse energjia ime I largon. Pa ju fol. Jo më femrat e psikopat, tash s'mora shembull se s'ka kështu s'ke qellu me ato, s'ka qellu. Ka femra që mysin meshkuj, ka meshkuj që mysin femra, ndodhin gjëra speciale, po jam të thënë në përgjithësi. Me thënë, në përgjithësi kur ndahet një çift, e ka fal vetëm gjithmonë mashkulli. Kaq. Të përshëndeski.